Asnjë qytetar nuk do lejohet të festojë festat e fundvitit në shesh, bare apo restorante pas përcaktimit të orës së re policore që nis këtë tente. Policia bëri publike masat e reja duke nënvizuar se është shtuar numri efektive dhe se të gjithë njësitë janë tashmë në gatishmëri të plotë. Duke filluar nga mbrëmja ditës së sotme deri me datë 04/01/2021, orari i lëvizjes këmbësorëve, automjeteve, si dhe mbajtja hapur e lokaleve që ofrojnë shërbime për qytetarët do të ndalohet nga ora 20:30 e mbrëmjes deri në orën 06 të mëngjesit. Strukturat e policisë së shtetit kanë marrë masat me shërbimet e kontrollit të territorit të mos lejojnë asnjë qytetar apo automjet që të lëviz, si dhe asnjë lokal i hapur. Dhe për këtë gjithë, strukturat e policisë së shtetit kanë kaluar në gatishmëri shërbimi përforcuar. Loka shtoi se policia po mbikëqyr dhe situatën për fishekzjarret dhe lëndët pirotehnike në tregjet e vendit. Po intensifikohen kontrollet për verifikimin e kushteve të prodhimit, magazinimit, tregtimit dhe përdorimit nga subjekte delicensuara të lëndëve pirotehnike dhe fishekzjarre. Pas datës 4 janar, ora policore do rikthehet sërish në 22 deri në 6 të mëngjesit.